Martin Tsamaj, Vepra Letrare 2, Poezi, Shpella e Shtektarve. Sot e bjen shi me reshk, e shëndrit vetima një uthtar me struk, te shpella që dim po këthem të e prek, pse ma nuk she as mal, as rrug. Hyni, dushku në thate ndes, e she do hi, do kasht, curat e lëbozot e të zes, zojt që dalin jasht, dhe avlin e frymës të djeg në flak. Shtektarit e zjarmi zgjanohet, e tere të o kotë si fmi, ritmi curili të ujit në nëstre, këputet për cërimit të zogut në shi. Flaka me hove të përkunde në drit, shkamin e shpellës që ruen, kujtimin e etëve u tharë, e të birin e tyne me gjumë.